programi activity, është pa diskutim programi më i madh cilin Dokufesti e ka sjellë ndonjëherë në historinë e vet, jo vetëm për faktin që është një program me 250 filma, një numër që edhe festivalet shumë atë mëj se Dokufesti ndoshta nuk e kanë, po unë mendoj që është edhe disa arsye tjera e ndërto edhe mendoj kualiteti i aty në 250 filmave apo i shumicës e aty në filmave, po ashtu edhe mundja dhe energjia që kemi investu për ta sjellë një program kaq të madh dhe kaq kualitativ këtë vit. Dhe një program i cili na ka dalë prej numrit rekord të aplikimeve mbi 2400. Po jo vetëm prej aty në aplikimeve, po edhe për një punë që kemi bërë në bashkëpunim me partnerët tanë, sidomos në bashkëpunim me Institutet e Filmit të Shteteve Nordike, për ta sjellë në Prizren edhe në Kosovë një ndër programet më ambicioze që kemi bërë deri tash. Bëhet fjala për programin Focus Nordic me mbi 40 filma, me shumë mysafir, me përfaqësues të instituteve të filmit të shteteve nordike dhe në mbështetje të po ato instituteve dhe të ambasadave të shteteve nordike këtu në Kosovë. Po kjo është vetëm një pjesë e programit Dokufestit. Ne këtë vit kemi 7 programe garuese dhe mbi 13 programe jashtëkonkurrence që në total do të ketë rreth 250 filma. Në këto programe garuese do të kemi filma të jashtëzakonshëm, filma fitues festivaleve më të rëndësishme të botës, duke përfshirë Sundance, Cannes, Tribeca, Toronto edhe ITFA në Amsterdam. Kemi filma që na vinë direkt prej festivalit Cannes. Kemi filma që do të kenë premierat europiane të tyre, që na vinë prej shteteve bashkuara të Amerikës apo prej Amerikës Latine, dhe fakti që na gëzon më së tepër më ndoshta është që do të kemi një numër të jashtëzakonshëm të mysafirëve në festival e që do të kap një shifër prej rreth 200. Asnjëherë në festival nuk kemi pas aq shumë filmbës që vinë të prezentojnë punën e tyre dhe ne jemi kështu të kënaqur lidhje me to. Po ashtu fakti që na kënaq tepër është rritja konstante e filmave shqiptar, qofshin ato filma nga Kosova, qofshin nga Shqipëria, por edhe nga rajoni dhe më gjërë. Në fakt, disa nga filmat më të jashtëzakonshëm shqiptar vinë nga filmbërësit tonë e që jetojnë jashtë Kosovë, jashtë Shqipërie, në Evropë, apo edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe si kur thash, në gëzon fakti që ata kanë zgjedhë Dokufestin për të prezentu filmat e tyre. Ajo edhe për faktin që shifet që filmbërësit tanë, vetëm në kushte pak më të mira janë, them kështu, nëse jo barabar, për aty afer filmbërësve pandan të tyre nga shtetet ku ata punojnë, e që përsëri vjen derit ajo që vetëm në nevojitet pak më tepër për kushtime dhe pak më tepër kushtet aqo e ashtu për të realizuar ose për qenë parabart me filmbërësit që vinë nga shtetet shumë atë zhvilluna. Si kur thash, ne do të kemi në garën komtare 13 filma të shkurt dhe për herë të parë kemi 4 filmat filmbërësve tanë e që garojnë në garën ndërkombëtare, një fakt që asnjëherë nuk ka ndodhur deri tash. Përveç filmave, e në kuadrat programit Dokufestit, do të kemi një ser punëtorish, do të kemi debate, masterklase, do të kemi një retrospektiv të jashtëzakonshëm me të autorit amerikan Jay Rosenblatt, i cili do të na nderojë edhe me prezencën e tij, ku do të shfaqim 18 filmat këtij autori tem edhe një atë jashtëzakonshëm. Pastaj do të kemi një program të veçantë me filmat që kanë të bëjnë me sport. Po ashtu do të kemi edhe një program të veçantë me filmat që kanë të bëjnë me filma, ku
ndër këto filma do të shfaqim edhe filmin i cili premierën e vet botërore e pati para disa muajve në festivalin e Cannes, të autorit irlandez Mark Cousins, e që është të jetë interesant për neve, sepse filmi është një përmbledhje historisë së filmit në përmjet fëmijëve. Dhe ashtu edhe quhet Story of Children and Film, dhe pse e veçanta e këtij filmi është se në këtë përmbledhje të mbi 60 filmave të historisë së filmit në përmjet fëmijëve, ndodhen edhe dy filma, ose insertet nga dy filmat e regjisores shqiptare Gjan Fize Keku. Një fakt që jo shumë njerëz e dinë, që në mesin ton është një regjisore cilën vetëm duhet ta zbulojmë dhe të shohim se në fakt kemi dhe kemi pas edhe regjisor me një vizion të jashtëzakonshëm dhe që dal nga dal do të hynë dhe do të hynë në temë kështu kushtimisht historinë e kinematografisë botërore. Sikur të thash, do të kemi edhe masterclass. Jay Rosenblatt do të mbaj një masterclass, regjisorja suedeze Mia Engeberg do të mbaj një masterclass po ashtu. Do të kemi punëtori, një numër punëtorish, partner tan nga Sofia, qendra për filmin dokumentar të Balkanit, rikthehet për të tretën herë në Prizren për të mbajtur punëtorinë e radhës dhe për të bërë pitching forumin, ku dy projekte më të mira do të avancojnë për të shkuar në festivalin e mirë njohur Doc Leipzig në Leipzig të Gjermanisë më vonë. Do të kemi përsëri për herë të dytë projektin të jetë interesant Kino Prizreni, një mbledhje të që e kështu të autorëve tanë dhe të huaj, për provu me bë filma në nëndë ditë e festivalit së zgjatë. Do të kemi naturisht Doku Kids, do të kemi ekspozitën e fotografit spanjol Pep Bonet, ku Bonet edhe do të mbaj një punëtori me një grup fotografësh nga rajoni. Kjo në pika shkurta do të ishte se qka në pret në Doku Fest në kuadrë të programit filmik të saj.